Përshëndetje të dashur nxënës. Sot filloi një javë të re. Dëshiroj që ju të keni kaluar mirë fundjavën. Në lëndën matematik do të marrim një orë përsëritje mbledhja e numrave. Po çfarë do të arrijmë në këtë orë mësimi? Ju do të mblidhni numrat deri në 20. Do të plotësoni barazimin me numrin që mungon. Do të krijoni e zgjidhni situata problemore me veprimin e mbledhjes. Do të mblidhni një numër dyshifror me një numër një shifror pa kalim të dhjetëshes. Do të bëjmë disa gjëza shpejtësie për mbledhjen e numrave. Si fjalë kyçe, në këtë orë mësimi kemi mbledhje, mbledhor, shumë, barazim, numër një shifror, numër dyshifror. Rikujtojmë një urit për mbledhjen. Sa po themi mbledhje, veprimin e mbledhjes, na shkon mendja tek shenja plus. Numrat që mblidhen quhen mbledhore. Numri që del pasi mblidhen mbledhorët është shuma. Nëse do të përdorim veprimin e mbledhjes në situata problemore, do të përdorim kërkesën sa gjithsej. Nëse do të bëjmë një mbledhje në boshti numerik, kemi kërcim hap para. Nëse do të krahasoj, kur kemi veprim mbledhje, përdorim shprehjen më shumë. Shikojmë një model. 4 plus 3 baras 7. 4 dhe 3 janë mbledhore. 7 është shuma. Në rastin tjetër, 5 baras 2 plus 3. 5 në këtë rast është në fillim, por është shuma, sepse 2 dhe 3 janë mbledhor, mblidhen dhe bëjnë 5. Shikojmë një situatë problemore. Në oborrin e shkollës ka 4 trëndafila dhe 5 zambak. Sa lule ka gjithsej? Gjithmonë kur zgjidhim situata problemore, do të shkruajmë zgjidhje. Dhe kemi të dhënat. Të dhënat janë ato që ne njohim. Çfar njohim? Çfar dim? Dim që në obor ka 4 lule dhe 5 zambak. Çfar do të gjejmë? Do të gjejmë se sa lule janë gjithsej. Si do ta gjejmë? Do ta gjejmë me veprimin e mbledhjes. Do të mbledhim 4 lule plus 5 zambak paras 9 lule. Përgjigje: në obor ka gjithsej 9 lule. Kështu, ju mund të krijoni lloj-lloj situatash problemore dhe t'i zgjidhni. Mësuesja do ju nis një detyrë për ta bërë si detyrë shtëpie. Kalofshi mirë.